Në Kosovë ka filluar enumërimi i rreth 50% të votave të hedhura në rivotimet 9 janarit që zhvilluan në 5 komunat të vendit pas paregullësive që u shfaqën në sjelljet e parakohshme parlamentare të 12 dhjetorit. Enumërimi ndodh derisa po bëhen përgatitje për rivotim në Mitrovicë, ndërsa po debatohet për pasojat që mund të kenë këto zhvillime për të ardhmen e shtetit të ri. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. 3 ditë pas rivotimeve të 9 janarit në 5 komunat të vendit, një proces ky që u kushtëzua nga parregullësitë e shfaqura në zgjedhjet e 12 dhjetorit, ka filluar enumërimi i votave në 92 vend votime. Të djerin është votuar në 185 vend votime. Rinumërimi ka të bëjë me zgjedhjet në Drenas, Skënderaj e Deçan. Vendimi për rinumërimin u mor derisa paneli zgjedhor për ankesa është në shqyrtim e sipër të 61 ankesave të paraqitura nga partitë politike dhe vëzhguesit e pavarur mbi parregullësitë e shfaqura në rivotimet e së dielës. Dy nga ankesat janë bërë edhe nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila ka cilësuar si të rregullt dhe të lirë procesin e rivotimeve të së dielës, të cilat sipas kryeministit ndërtohet që Hashim Thaçi ishin në pajtim me standardet ndërkombëtare. Por vëzhguesit vendas dhe ndërkombëtar kanë hedhur kritika mbi procesin e rivotimeve dhe sipas tyre zgjedhjet në Kosovë ishin larg standardeve ndërkombëtare dhe të përshkuara me defekte serioze. Një delegacion i Parlamentit Evropian që ka vëzhguar zgjedhjet ka theksuar se zgjedhjet e tilla mund të dëmtojnë edhe proceset integruese të Kosovës në Bashkimin Evropian, ndërsa kanë bërë thirrje për ndjekjen e përgjegjësve për parregullësitë. Prokuroria e shtetit është duke shqyrtuar 133 raste të lidhura me shkelje gjatë procesit të zgjedhjeve të 12 dhjetorit. Sipas rezultateve të deritashme të votimeve për pushtetin qendror, fituese është Partia Demokratike e Kosovës me 32%, ndërsa pasohet nga Lidhja Demokratike e Kosovës me 24.7%, Vetëvendosja me 12.6%, Alianca për Armenin e Kosovës me 11.2% dhe Alianca Kosovare me 7.3%. Procesi i votimeve nuk ka përfunduar. Me 23 janar do të ketë sërish votime në komunën e Mitrovicës. Zhvillimet e tilla nuk pritet të kenë ndonjë ndikim të theksuar në renditjen e partive politike, por mund të ndikojnë në rritjen e deputetëve në parlamentin 120 vendesh të Kosovës. Ndikimi më i theksuar ndërkaq do të jetë në zvarritjen e procesit të krijimit të qeverisë së re dhe rrjedhimisht të përballjes së Kosovës me procese të rëndësishme, po ashtu sipas analizëve vlerësimet jo shumë pozitive mund të dëmtojnë imazhin e Kosovës dhe procesin e njohjeve të pavarësisë së saj. Zgjedhjet e 12 dhjetorit ishin të parat që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës në shkurt të vitit 2008 dhe të parat e parakoshme që nga viti 1999. Si të tilla, ato janë parë si një sprovë e rëndësishme për qëndrueshmërinë e shtetit të ri. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.